dhe u thash, para se të ndodhte gjithë shpërtimi, u thash, jeni duke më rënduar. Lëviza jashtë, më erdhën jashtë. Jeni duke më rënduar. Lëviza brenda, erdhën brenda. E di që janë të rënë. Po i bëja këti një muhabet sot që ta bëra aty ku dhe më shumë. Dje më tha, mos më sill ta si të kanë mësuar jashtë. Si pas kanë mësuar jashtë. Nuk e di kush është që më kanë mësuar jashtë. Po pra. Një. Dhe sot më duke sikur më lut, ma përmend, domethënë sikur më lutet t'ia përmendja vajzën prapë. Po të çon atë pika i të. I thash, ti u stepe, i thash, pas asaj që ndodhi dje. Unë blodhe i grusht, burë, pas asaj që ndodhi dje, pas shpërtimi tim. Të dy u stepen, apo jo? Unë i u që shakën. Po. Tani për qërë duhet të përmëndu në vajzën të? Sikur po më lutet, ma përmënd, e bon kësho. E po burë më të poshtë, dhe më nuk më kanë zësë. Nuk më kanë zësë. Që është manipulus, ma shtru, si poshtër. Nuk më kanë zësë. Po i vjen tani, i vjen, i erdi dhe goca. Dhe ti tash i thua dhe ti ishte goca jote, të e pa në sy. Të ku, duhet të shpëtojmë, o hejt. Po pra e deku. Duhet të shpëtojmë. Okej. Jo vetëm duhet të shpëtojmë, po është gjë e rëndë, ke kaluar në një limit që së të takonë. Ti të merresh me moralin tim? Qa duhet bësh ti? Dhe unë duhet duroj? Unë së të shava gëllëcën, asë nënën, asë motrën. Nuk të shava. Janë të tre robë adultë. Egla, unë e di shumë mirë situatën, nuk e nevoj me... Ashtu, ta marrës. Egla, unë e di shumë mirë situatën. Ka marrës, halli është, justifikimi, kur dhe nga nga tjetër, e këton që po menoj, nuk po menoj fare se kush është situata, Egla. Unë po menoj... Kur dhe nga nga tjetër, qohet në limit. Unë aty e kam... Se e di unë shumë mirë situatën, se s'ke nevoj me ma shpjegu. Po, pra, unë e di shumë mirë situatën. Halli malë këtu është të atërëgosh... Po, pra, zdoj poj dyjerë një të nga bimë, sepse... Ata këtës kuptan. Meritoni që është e kërësu shumë, që është duke më thënë, unë do bëhem... Unë do bëhem stalker, do të bëhem më birë, që të dushë. Po ty do të bëj këto, do të bëj ata. Ora, jetë të më kalu limita. Do më thënë, më falë, je gru, të ta bëj një njëri kësho. Ma kam bëllë, unë e di stilin e tyre, vetëm se unë në qonë dhe iki. Po, kjo punë dy bura për 3-4 ditre, që të bëhe? Jo, mos qesh. Jo, nuk po i qesh. Që të bëhe? E di, kush është nati imë në gjithë histeri që qava? Se tu të qesh, Roza të vërkoj barbi me dorë, po të vjen në keqmi me pa i gru që reagon ashtu. Kjo Franciska, ku di unë qëfarë, a i dërte, qave, meritoni, po meritoni hajtë, mo, radhe ke gjishtë këtu. Ky tjetëri ta mba refren, unë të bona për qarë, dhe më, është në ati një vetë, se këtu të qashë është dopsi e madhe. Por, s'kisht bo shpërteva. Dhe bëra mirë. Jo që qafë. Shumë mirë bëra, por... Jo që qafë. Mu nuk përpër...